Vdes futbollisti 16 vjeçar i FC Trepça 89. Ka vdekur sot në moshën 16 vjeçare, futbollisti i FC Trepça 89 Erion Kajtazi. Lajmin e ka bërë të ditur Federata e Futbollit e Kosovës. Sipas FFK-së, Kajtazi ka qenë duke luajtur në ndeshjen anë Trepça 89, kur në një moment ka rënë pa vetëdije në fushë. Stafet mjekësore të dyja klubeve kanë intervenuar me shpejtësi për t'i ofruar ndihmë dhe më pas me urgjencë e kanë dërguar në Spitalin Rajonal në Prizren. Megjithatë, përkundër përpjekjeve maksimale të mjekëve, Erioni nuk ka dhënë shenja jete dhe është konstatuar vdekja e tij nga ataku kardiak, thuhet në njoftimin e Federatës. Lajmin e ka konfirmuar edhe zëdhënësi i policisë për rajonin e Prizrenit, Vesel Gashi.